Plasim tani për situatën e koronavirusit në Kosovë pas një situatë e gati dy avore cila duke drejt normalizimit, dy ditët e fundit janë shtuar rastet pozitive me COVID-19. Vetëm gjatë 24 orve të fundit janë konfirmuar 11 persona pozitiv, ndërkohë që të shuruar janë vetëm 2 persona. Në mesin e 11 rastetve të fundit është edhe një zyrtare Ministrisë Drejtësis, i cili tashmë është izoluar edhe Komuna e Prishtinës e cila ishte njëndër qytetet që nuk ishte raste pozitive për gjatë 10 ditëve tashmë ë njerëzik. Në total në Kosovë janë 895 raste të infektuar, ndërko 657 janë shëruar dhe 29 persona kanë humbur jetën. Ne do të kemi në këto mente një komunikim të drejt për drejt me kretari në komunës Prishtinës, Zotin Shpend Ahmeti. Për shëndetje, Zotin Ahmeti, ju falenderojmë që jeni me ne në këto komunikim të drejt për drejt në Euronews Albania. Për shëndetje dhe për ju edhe gjithë shikuesit e Euronews Albania. Zoti Ahmeti, duket si kur koha është këthyër mbrapsht në, në Kosovë, po të i, i dy javëve të fundit, ku ka patur një një numër më të lartë të personave të shëruar në krasime të infektuarit, mirë po ka ndodhur e kunder ta gjatë ditëve të fundit. Si është er situata në krye qytetë? Po shtesë, po. Êshtë të sakt që ne kishim gati se dikun të, të ditë që nuk kishim asë një rastëri, numrin e pacientve aktive, apo të sëmur aktive, kishim tre dhe pastaj në tre ditët e fundit i kemi pas në Prishtinë do shtamë pak dikon rreth 5 raste të reja por edhe në komuna të tjera kemi pas një rritje që është pasojë e krejt një spitali privat në periferi të Prishtinës, një spitali ginekologjik, që si duket për shkak të lëvizjes lirë të mjekëve dhe punëtorëve shëndetësor kanë arritur që dikush i infektuar nga çka në qendra klinike universitare, ta bart sepse ka shumë punëtorë mjekësorë që punojnë edhe publik edhe privat dhe uh, është zbuluar një paciente e cila ka shkuar me simptome në në CKUK dhe kur është testuar dhe ka dalë pozitiv, kur e kemi pa historikun e saj, e kemi pa që ka punën në aspitalin privat, dhe pas ta kemi testuar të gjitha atje që janë dhe na kanë dalë uh, gati se në krejtë Kosovën, Pra një natë ishte një rast në Obilisht, një rast në, në Gjilane, gjitha ishin prej të njëtës klinikë private. Pra, letemi shmë... që është kjo klinikë private, spital privat, vatra e reinfekcionit. Po, sepse tashmë të gjithë të testuarit, edhe dje i kemi testuarit, gjashët persona të Prishtinës si kanë qenë ose pacient, ose familjar të mjekve që punojnë aty, apo punëtorve shëndetsorë, fatmirësisht në Prishtinë, dhe me thonë, prej gjashët testeve ka ndalë vështre pozitive, por tash është ideja që ti mbajmë në vetë izolim të gjithë të testuarit, të gjithë ata që kanë pas kontakte në mënyrë që uh, po e themë një herë ta kufizojmë shpërndarjen e uh, kësaj pan kësaj vatre të re dhe unë besoj që nëse nuk kemi raste shumë në këto 2-3 ditë në të uh, do të jemi në gjendje prap të kalojmë tek faza e dytë e relaksimit të masave mm -hmm. që është të hënën. Uh, në rast që kemi një situatë të kundërt që për shembull sonte të kemi mbi uh, 18 bi 20 atëherë sigurisht ministria e shëndetësisë do të rishqyrtojë masat se do të relaksohen të hanën apo do kemi situatë tjetër. Uh, Lajmi i mirë është natyrisht uh, për kundër numrit të rastëve që është 10-15 në gjithë Kosovën në ditët e fundit, edhe më tutje pra nuk e kemi uh, numrin e pacientëve aktiv që është kemi pas kur ka qenë për e thëm piku a fëmaja që ka qenë para dikun uh, tre jave e, e pak, ku tashmë i kemi si që potencuat për dhe ju, prafërësisht 200 raste aktive në krejtë Kosovën, shumica e të në janë në gjendje të mirë, pa, pa asë një simptom, kemi edhe të shtrirë dikur në të 20 persona, ndërsa kemi pas një në gjendje më kritike, të në më thonë dje. Po, e lëm pak pas le temi situatën e koronavirusit, shifrat, numrit të infektuarve të të shëruarve, flasim për të tjera problematika Që ka, që ka Prishtina. Një për e tyre është edhe trafiku, me sa duke të pas daljes nga karantina, ka patur një trafik të rënduar këto konë Prishtinë, dhe këto nga ka raportuar dhe gazetarët tanë gjatë lidheve të përtiqme po thuese që kemi me ta. Ashtë kjo një dalje normale, apo i respektojnë qytetarët e Prishtinës uh, regullat? I respektojnë në masë të madhe, uh, por Prishtina është kërë qytetë dhe në momentin që sa pak janë relaksuar masët atërë, qytetarët kanë fillu të ndijen më të lirë, ne edhe më tutje bëjmë thirje që mbrojtja kryesore tashmë është maska dhe dorzat, përsa qërë është maskat dhe distanca sociale, pra njerëzit pak edhe janë lodhë nga këty lockdown, që bëjtu i një, një karantinimi plot që ka qenë ku s'kemi pas drejt me dalë më shumë se 90 minuta gjatë ditës, dhe pikrisht edhe kjo përmë po brengos më, më shumë ti që në qëfse kemi një këthim të pandemis që qytetarët paksa janë të lodur edhe nuk do të mund të kthejesh në doshta në një fazë shumë ma strikte, pra kjo është diskutimi dhe friga që e kemi sëtë. Më dërësa jo që ndodhë, gjithmonë ka fatë në fatkeci, si, kur s'ka pas makina, ka ndalë shumë a shumë në gjyrat e Prishtinës në pak, ka shumë a shumë gjelbrim, më pak këndotje dhe ne po e shqytzojmë këtë rast që të lëvizim shumë a shpet me reforma për t'i mbyllur disa rrugë në Prishtinë për ta kufizuar qarkullimin e makina, për të zvogluar numrin e makina me i që mës të kemi trafik a shumë që kemi pas para pandemis. Pra, qytetarët për i respektojnë masat, ka një relaksim pak a, më të shtuar, por besoj që varsish prej numrave sot nesër, a, besoj që dhe qytetarët do t'jenë më të kujdeshën. Se ka rritjet numrave, pa tjetër se do të jenë më të kujdesshëm se se nuk ka rritje të numrave, atëherë po shkojmë drejt relaksimit dhe kjo natyrisht nuk që qytetarët po ndihen më të lirë me dalë. Mm -hmm. Pakton ka vletur për të shfrytuzuar kohën për rehabilitim të rrugve dhe për shtim të hapësirave të gjelbërta. Po përsa i përket bizneseve, oh, Zoti Ahmeti, sepse tashmë mund të themi që hapi aktiviteteve është në fazën 1 në Kosovë, në fazën 2 dhe 3 do të hapen të gjitha bizneset. Si ka ndihmuar komuna e Prishtinës bizneset gjatë kësa periude, sepse ziskutojt është një problem, si kurse edhe në Tiran që ne, në Shqipri që ne trajtojmë thuaj se gjdo dit ku fitimi është i ullë, të pak të një gjatë ditëve të para në hapjen e biznesit. E, unë jam ekonomist me profesion, kështu që kjo është një qështje e cila më brengus në Kosovë, po sasërështë, është shumë e thjeshtë situata, ë do të thon në ekonomi është kërkesa agregata ajo që matë e mat ekonominë pra krejt na çka blejm së bashku shërbime mallna pra çka kërkojmë me blej është niveli ekonomisë së një vendi me qenë se tash gjithkusht po shpenzon më pak ka më pak para edhe nga bizneset uh, ata nuk paguajnë paga mjaftueshëm rrjedhimisht punëtorët nuk kanë gja, uh, para për të blej dhe kështu shkojmë drejt kurjes uh, do të thon tepër të madhe ku banka botërore thotë që në skenarin më të mirë Kosova do të ketë rënje ekonomike rreth 5%, në skenarin më të keq do ta kemi rënjen ekonomike 19% që përkthyer në vendet punës është dikon në humbje 30000 deri në 50000 vende të punës. Situata te ne është e rënduar edhe më shumë për shkak të krizës politike në nivelin qendror ku nuk ka një marrëveshje mbi pakon ekonomike e cila duhet të bëhet. Kanë qenë një intervenim social që e ka bërë qeveria me 170 milion euro, por uh, unë mendoj se intervenimi duhet jetë uh, dikun në shifrën prej 800 deri në 1 miliard euro, uh, sepse tani nevojitë që të ketë futje të paras në ekonomi në mënyrë që të ashtojmë kërkesë në agregatit. Pra ne po e bëjmë të kunder në si nësi shtetë, pra në ko krizash në që se shteti kursen, atërve i ndihmojmë krizës ekonomike, pra ndaj uh, me se problemi është i theksuar në Kosovë për shkak të krizës uh, politike që e kemi në nivelin qëndror, ku është rëzu qeveria, Uh, nuk po dihet sa do të ketë qeveri të dhe thjesht nuk ka pajtim të partive politike që të ulen të avolin dhe të flasin për një pako ekonomike për bizneset. Dhe si komuni kemi bëjtë gjitha masa që i kemi në dispozicion. Ajo është të lirojmë nga taksat, për shemë, gastronomin, hotelerin, të gjitha to që pakujnë taksa në komuni kemi liru. I kemi shty të gjitha pagesat e tatimit të mpron. Dheri kur, shtyri kur, deri kur deri qfar, shtyria dheri kur, dheri qfar, përsa periud? Shtyria, të me thonë, Soj për këtë ndërtimeve, për leje pagesat i kemi shtu dheri sot për fundon pandemija, pra do të vazhdojmë, Lirimin e taksave për hotelleri e kemi bo për një vjetë, dhe me thonë për t'indihmu, jo vetëm për periudën sa nuk janë t'u punu, por për t'ja u mundësu që të rikë thehen sa më shpejt, e kemi bo për një vjetë që mos paguin asni taks në komunë në Prishtinës, ndërsa po kërkojmë që dhe e kemi kriu një fond të granteve për bizneset që le kam pësu nga humbja, po për ta, për të na lënë që ato para ti shpenzojmë se i kemi si komuna nevojitë të vota e kuvendit të Republikës së Kosovës, i cili nuk po mblidhet për shkak të problemeve politike. Ë uh, si duket partitë politike në Kosovë nuk po e kuptojnë që në qofë djena është nevejitur një euro për të bërë një ndikim në, në ekonomi, sot nuk në nevejitën 2 euro, por në nevejitën 3, pra nuk është uh, oh. e barapartë për së si ditë humbja, por ajo shkon vetëm të uritë në aspektin geometrik, sepse uh, është po bëhet gjithmonë më e vështirë për bizneset që të mendojnë ristartimin, e duke marrë parasysh që edhe bankat kanë filluar të jenë uh, shumë konservative, pra i kanë më një kanë ngritë që çdo biznes që është restoran, kafe e kanë shpall biznes të rrezikut të lartë, që do të thotë se as kredi tashmë nuk do të mund të marrin. ë uh, e kemi një problem të theksuar ku edhe në anketë që është bërë me biznese kanë deklaruar mbi 60% të bizneseve që janë në rrezik të falimentimit. Me kjo është të më tonë, në uh, majmë, do shtë të majmë modë dhe sa kriza shëndetsore që potencialisht e kemi po, po. përsa i përket uh, gastronomisë Zoti Ahmeti që është njëndër sektorët më të prekur, uh, qëfar do të bërë ju konkretisht për këtë kategori? Jeni pro hapjes të tyre dhe si do të indihmoni? po, oh, naturisht se një jemi pro hapjes të tyre, bërë... Dhe kur? Ka, ka një datë specifike dhot? kur do të hapen? Ka datë, uh, do me thonë, ajo parashiet në gjithmonë me nëse numrat janë, do me thonë, në regullë, parashijet që me dy shërshorë të filloj faza e tre të relaksimin që nënkupton hapjen e bizneseve të hotelleris dhe gastronomisë në përgjësi, ku do të kjetë regula për numrin e njerëzit që mund të qëndrojnë brenda lokalit, natyresht varsish për metrave katror të cilat i kanë, ndërsa prej 18 majit fillojnë me take away, pra çdo restoran mund të punojë që njerëzit shkojnë të blejnë aty kafe por ta marrin me vete dhe mos tulen. Ne po shqyrtojmë tash përveç kësaj që i kemi liruar nga taksat dhe ndihmën që mund të japim me grante, po shqyrtojmë po e mendojm këtë që ka bërë Litvania dhe disa shtetet të shtete baltike që disa nga sheshet e hapësirat publike që i kemi deri në tetor ti mundsojmë që të shfrytëzohen nga kafeteritë në mënyrë që mos më tjenë të kukizuara vetëm në hapsira brenda, po flasim për verë, po flasim deri në tëtorë, pra që pa pak të shqyzojt në mënyrë edhe të arruajmë distancën, por edhe të ju mundësojmë të biznesëve që të bëjnë punë, sepse këta punësojnë mbi 10.000 njerës në Komunë në Prishtinës vetëm në të biznesit të gastronomisë. Në, në Tiran, qytetarët e ndër nuk e di, nuk e ka një datë se kur do të njësë funksionimi trafikut urban, a, ju e keni një datë dhe si do tjetë kërë shërbim? E, e kemi prej 18 majt, por që duhet të ketë leje speciale nga Ministria Punve të Brëndshme, Ne po përgaditemi, do të kemi të kufizuar trafikun urban, po përgaditemi pra për një filim të kufizuar në disa linja të saktuar dhe me orar të reduktuar dhe do të kemi numër të kufizuar të pasasgjerve që mund të hynë në, në transportin publik. Pra, duke marë parasysh ruajtjen e distancës, po vendosim edhe le transitse në për në mënyrë që ku du mund të qëndrojnë uhtarët, por nëse për shemb e caktojmë që numri do të jetë 20 apo 25 për autobus, në momentin që mbushet ky numër atë nuk do të lejohet që të hyjnë të tjerët, Pra, ide në kemi që të rifilojmë sa so më shpejt, sepse ju nevojitet edhe puntorve që janë esencial, pa, pa, por në të një i të nkohën nuk mundemi që të rezikojmë, dhe me thonë që për hapjën e virusit. Po, kemi, jemi të punu me, me shpejtësi në shtigjet të bicikletave, në ecje, dhe me thonë në, në aspektet trotuareve, në mënyrë që ta stimulojmë sa so më shumë këtë pjesë, po mendojmë edhe mënyrë atjera për stimuluar përdorimin e bicikletave dhe naturisht ecje sa so më shumë, sepse Prishtina nuk është qyter shumë i madhë, ka shumë banor, por uh, gjithë qka është në distancë që mund të bëhet me e, si prandaj po i shumë të gjithë aspektit se si mund të bëjmë këtë. Zodhi Ahmeti, ju falenderojmë shumë për këtë intervjistë të drejtë për drejt në Euronews Albania dhe urojmë gjithë mirat dhe punë të mbarë. Falenderit edhe juve.